Fundi i korikut nuk është edhe aq premtues për një sezon të jetë të sukseshme, pasi nuk kemi një vizitueshmëri të pritur. Akoma ka shumë vende të lira edhe në afërsi të shkumës së detit, e mos të flasim për mbrëmësinë e qytetit dhe periferinë. Plazhi Noki Beach është një plazh me renome që gjendet në plazhin e madh, në përgjithësi është mirë i vizituar, por jo në atë masë siç ka qenë një vit më herët. Një ndër pronarët të këtij plazhi, Kolnushi, shprehet se kanë prit një sezon më të suksesshme. Muaji qershor sipas tij ka qenë një muaj i dështuar, ndërsa Korriku rezulton me një rritje të numrit të musafirëve. Mos përfundimi me kohë dhe zvarritja punimeve në rrugën rajonale kanë ndikuar, thot ai, që një numër i konsiderueshëm i musafirëve të drejtohen shteteve tjera fqinje. Si gjithërt, kënohë që një në mesatorë ka kënë pak sa ma dobë krasimin në vitit e ashtë, kalume, si dhe mos ka fillu me vënes, kënohë që një në përgjësi. Në këtë plash, cila e struktura musafirëve, kush ju viziton më shumë? Një më shumë të na vizitojnë këta diasporë prej Zvicrë, Zvicrë që më një. Shofim që i ka dhe një kuzhinë, të qëfar ofroni, qëfar kërkojmë musafirët më shumë? Po si gjithkun, musafirët i kanë standart, i keme ta në mundësijat apo kurse sa ja ofroni një kuzhinë, me pizza, me pesh, me mish, ta na i kena. Po përveç kuzhinës, plajit, temi shtrejtërve, qadrave, qëfar ofrohet të? Po si gjithë, normal, qadrat, tana, si përgjësi, kena dhe aktivitete sportive, këtë kena ta më volejbol, kena terenin futbol, kena luaj në të fëmive. Nëse bëjmë një krahasim me vitin e kaluar, në përgjithësi thatë që ka një rënje të numrit të musafirëve. Çfarë mendoni, çfarë ka ndikuar? Unë me merr mendje më shumë të ka ndikuar sipas menimit tem rruga për deri në kufi, kolona e pamundshme prej këtu një deri në Ulqin Mramjet. Ato kanë ndikuar më së shumti. Sidomos rrugat, është në shumë vonë, janë informuar vonë. Ka pas mashtrimi, janë shohet me të parën, janë me të pensën, janë me të dhejtin, e kanë shu në fund, se aja është ka i pengon mas shumë të si pas menimi të temë është kolona në mramin se përbanë, që kullimi transportit, jarë zakon në shumë. Prisni që ditët në vijem të jenë, të themi, më të vizituara? Ashtu shpesojmë. Këte vit ka një regjim më të fort të kontrolit të inspekcioneve në plazhe dhe restorante, por edhe një përforcim në aspektin e sigurisë të plazhistëve, duke respektuar standardet e sigurisë në plazhe që parashohin në çdo 50 meter nga një kull vrojntimi. Shpëtimtarët janë ata që ju dalin në ndihmë në rast nevoje notuesve, që shpesh pushimet mund të ju kthehen në ferr. Shpëtimtari Bardhyl Pelinku, i punësuar në këtë plazh, ka një përvojë të bujshme dhe raste të shumta kur ka shpëtuar plazhistët në momentin e fundit. Ai shprehet se pushuesit në shumicën e rasteve nuk po respektojnë sinjalistikën, duke rrezikuar jetën e tyre, por shpesh edhe të shpëtimtarëve. Momentalisht jena 4 shpëtimtarë, çdo moment jena afër detit, i cili shikom çdo rrezik që me qenë turistat në regullë. Sot për sot që ka i fje valë, i është pak rrezik, por prapë se prapë jena 4 kolege dhe çdo gjë në regullë. Ndë rastet më të rënda, a i veçon 2, një foshtë, një 7 mueshe dhe një djali ri që i pështojnë nga vdekja sigurt. Shqetësimi më i madh është se pushuesit shpesh nuk janë të disiplinuar në aspektin e respektimit të sinjalistikës. Të rikujtojmë që viti 2006 ishte viti ku në ujrat e plazheve të Ulqinit kanë humbur jetën 17 veta. Po rrezika shumë e cila ti ke jetën e dikujt tjetër, e vend vetin e vend rrezik, kurse para 5 ditëve ishim duke ne do dhe një çik 7 muajsh me mamën nënën e vet kishin hyrë me banë not,
dhe i kishte marrë Vala. Aja ka qenë gjaj marrë zikshme që i kam pasun në karjerën temet që i shkur puna jone, mi djerë qikën 7 muishe me nane në vetë. Po rastet tjera të cilat i keni shpëtuar ndoshta edhe në momentin e fundit të jetës? Po ka qenë fundit, ka qenë cila pare 2 vite, ku ishe me shokën e vetë një plazh tjetër, kishte pi, kur se mami vetë bërtet nim për djalin e vetë, kur e kena djerë djalin e vetë, në ka të regu se pare 2 viteve një djali kishte ishte mbytë në plazhën malë, Mendova, thot se sot unë bitë dhe gjalli jem të tjetërit, në që ata dy djemë kam pasot. Aja ka qenë për jetën teme kërë e kam pa, se farin vështire ka pas në anë e vetë, ka vetë farë rezikut ka qenë, ali na jena për atë puntu. Sa i respektojnë regullat, plazhistët, turistët që vizitojnë këte plazhë, me qenë se plasim për plazhin Noki Beach? Hiç, ja pak po hiç, nuk qyrin as flamurin e kuq, as bova që i kanë shkojnë shumë larg, atëherë janë shumë e skutera cilët venë rrezik shumë. Ata hiç nuk qyrin, ata thot, vetëm thojnë adina ku lahemi, ku shkum, na venë neve rrezik që mu më rrezik tyne. A ne kena shumë rrezik ku shkum i dzirë që janë kanë kalu lërgë bovave tësh, ata nuk gudzëm i qenë atje. E dhe na dhe të shkom, dhe të dërëm hip në ujë, si mi zjerë për ujët. Po keni ndo një bërbëll, ndo një paralajmërim? Po, bërbëllin e kenemi, po së nuk një manë, në të rrasë nuk një manë. Ti për, sa të dorë që thërë dilë një jashtë, a nuk e ka krytin e vetë, nuk në gjënë. E ka qefin e vetë, nuk i mbërbajt në regullet. Ne kena regullet në hymjet, plajit, qka gozan, qës gozan, por e ka një jetën e vetë, drejtimin e vetë. Ndërkaq e plazhistët që janë duke pushuar në këte plazh, shprehen të kënaqur me kushtet, mikpritjen dhe sigurin që gjenë në plazhin Noki Beach. Odakle dolazite? Iz Novog Pazara, živim u Švajcarskoj. Često dolazite u Ulcinju? Pa često, ja mislim, svaka druga godina, svaka zavisi, nekad odemo na drugo mesto, ali često. Svaka druga godina. Kako vam se sviđa ovdje? Pa prelijepo je, plaže su velike, naš narod, puno Sandžaklija, prelijepo. Hrana čista, super. Koliko ste sigurni ovdje? Ja lično 100%. Moja familija, moja okolina, sigurno 100%. Uslovi, kakvi su ovdje? Fini, sve je super. Rodom sam iz Bijelog polja, ali ne živim u Bijelom polju. Imam kuću, ali trenutno živim i radim u Luksemburgu, u Belgiji, gore. Često dolazite u Ulcinju? Svaki puta. I šta vas to privlači? Prvo me privlači plaža ovdje, jer ovo je mjesto za porodični odmor i ovo. Dovoljno ima prostor i lijepo je more, lijepa pjesak i sve. Koliko ste bezvjerni u Ulcinju? Ja ne osjećam nikakvu opasnost, nadam se da sam 100% bezbjedan i da nema nikakvog problema. Vim pa šak smive ko venet bukra, qeta. Qashtu. Sa ju pëlqen plazhi Noki Beach? Vini këtu shpesh? Po thuje se vim çdo vjet. Qysh na, do më thonë, si të na ipet mundësia, kalojmë. I vizitojmë gjitha plazhet ka 2-3 ditë. Që si regullisht në gjitha plazhet kalojmë bukur. Siguria në Ulcinj si është? Siguria është mirë, mjaft. Edhe kjo është një prej çështjeve që na tërhek të vim më shpesh. Çështja e sigurisë dhe plazha e bukur. Nga Kosova. Vini shpesh në Ulcinj? Po çdo vit.
si u duket, çfarë ju pëlqen më tepër? Shumë bukur. Nuk e ndroj me asnjë vend botës, nuk e ndroj ulçinë. Sa vite? Sa viti? Që 8 vite vi këtu rregullisht. Që 8 vite. Nuk e ndroj asnjë vend. Po të ma pagun me lek, nuk do shkoj atje, do vi këtu. Se? Po më pëlqen. Siguria si është këtu? Është vendi im. Siguria është në rregull. Çdo gjë është në rregull. Kanë ndryshu, kanë punu shumë, dhe është zotit se të punojnë edhe ma shumë, se të vedisohen, shqiptarë, se ku e në trojët shqiptare. Nga vjen ti? Nga Prishtina. Si duket Ulçini? Shumë mirë. U knaqe? Po. Din me notu? Po. Qarë të pëlqen tu? Gjithë shka, plazha mas shumëte. Lash gjithë ditën tu? Po. Një gjënë mamin? Po. Na jemi pejon, vim nga Zvitra. Vini shpesh në Ulçin? Po që 23 vjetë. Vesh kohë në luftës se mi konë se përgjë vjetë vim tu. Çfarë ju pëlqen këtu më shumë? Gjithçka, qetësia, shpirti në orë më së pari, mirëpritja mirë e ulçinakëve. Edhe kjo nuk e vim tani herë këtu, edhe këtu mirë ushqimin e përgatitur, çadrat janë larë, shumë mirë. Po siguria si është këtu? Siguria shumë mirë. Shumë mirë. Faleminderit për ty, shumë mirë. E kanë traditë mikpritjen ta dhe turizmin e kanë ulçinakët. S'ka më mirë. Jemi kohën edhe në Turqi, jemi kohën edhe në Shqipëni, po këtu na pëlqen më mirë. Odakle si? Iz Bilo Polje. Kako ti se sviđa ovdje? Dobro. Dolaziš često? Ne baš, ali dobro mi je ovdje. A što pišeš tu? A, ja volim Noki Beach.